Shtetet e Bashkuara të Amerikës vendosën veto ndaj një rezolute të Këshillit të Sigurimit të OKB-s, e cila të kërkonte një pauzë humanitare dhe të ofronte ndihmë në Gaza. 12 anëtarë të Këshillit të Sigurimit, mes të cilëve edhe Shqipëria, votuan pro rezolutës, ndërkohë që Rusia dhe Mbretëria e Bashkuar abstenuan dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës ishin kundër saj. Para votimit, dy amendamente të propozuara nga Rusia që bënin thirrje për një armë pushim të menjëhershëm, të qëndrueshëm dhe të plot, si dhe për të ndaluar sulmet kundër civilve, u refuzuan nga Këshilli i Sigurimit. Ambasadori rus Vasili Nebenzia tha se koha e metaforave diplomatike ka kaluar prej kohësh. Kushdo që nuk e mbështeti projekt rezolutën e Rusisë për këtë çështje mban përgjegjësi për atë që ndodh, tha ai, duke shtuar se drafti aktual nuk bën thirrje të qartë për një armë pushim dhe nuk do të ndihmojë në ndalimin e gjakderdhjes. Ambasadori e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Linda Thomas Greenfield, shpjegoi veton e vendit të saj në dhomën e Këshillit, duke thënë se kjo rezolutë nuk përmend të drejtën e Izraelit për vetmbrojtje. Izraeli ka të drejtën e natyrshme të vetmbrojtjes, siç pasqyrohet në nenin 51 të kartës së OKB-s, shtoi ajo, duke vënë në dukje se e drejta u riafirmua nga Këshilli në rezolutat e mëparshme për sulme terroriste, dhe kjo rezolutë duhet të kishte bërë të njëjtën gjë. Diplomatia u shpreh se megjithëse Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk mund të mbështesin rezolutën, ajo do të vazhdojë të punojë ngushtë me të gjithë anëtarët e Këshillit për të zgjidhur konfliktin. Ambasadori i Mbretërisë së Bashkuar tha se vendi i saj abstenoi pasi teksti i rezolutës duhet të ishte më i qartë për të drejtën e natyrshme të Izraelit për vetmbrojtje, dhe për shkak se ajo injoroi faktin se grupi ekstremist Hamas, i cili kontrollon Gazën, po përdor civilët palestinezë si mburoje njerëzore. Ambasadori i Emirateve të Bashkuara Arabe tha se vendi i saj votoi pro rezolutës, jo sepse është një tekst i vërsosur, por sepse përcakton qartë parimet bazë që duhen mbajtur.